është ky treditëshi. Duhet i mbar, duhet ta mbarojmë këtë punë. E dëgjove ti Klement? Si po? Po për shembull, se kam ta kam thënë që kur jemi njohur bashkë, e kemi qenë në opozitë. Tani ti s'ke kështu në se je i ri, s'ke qime në mjekër, po flokët i ke të bardha. Tani gjithë ajo gjë e bukur atje që e ke mbi kokë, po bëj një projekt atje. Po je duke u marrë, po si je duke u marrë, po. je duke u marrë, po nuk je Benjamin Buttoni që shkon duke u bërë më i ri. Kështu që bëj një projekt. Brenda muajit do e fillosh. Ti po fillove atë brenda muajit, ti po fillove atë brenda muajit, Të gjithë këta që janë këtu përfshirë dhe Fusharzin dhe Memaliajn do më mirëkuptojnë që të vijmë atje dhe dhe atje do shkojmë në Tepelenë, Tërmeti me dorën e vet do ta heqë Ali Pashën dhe pa të hypur ty atje. Po e bëre ti brenda muajit edhe pa të hypur ty atje që të rrish të paktën 5 minuta, edhe ne të gjithë do duartrokasim 5 minuta rresht unë t'jap fjalën. A, s'lashë ta mbaroj. A, a s'lashë ta mbarosh. E mirë. Monument, monument s'të bëjmë dot, po të paktën mbaroje, fillon prokurimi.